Vendimi për organizimin e protestës së sotme u mor nga afrumet e larta të Partisë Demokratike, pasi gjykata e apelit dënoi me një vit burgim deputetin e saj Ervin Saljani. Ajo është paraprirë nga disa akte të tjera force të opozitës në parlament, ku fillimisht deputetët dojgjën karriket e tyre para godinës kur zhvillojnë seancat. Pak ditë më pas, tensionet mbetën të larta kur ata tentuan të pengojnë hyrjen e deputetëve të shumicës në sallën e parlamentit. Opozita ka njoftuar se sot ajo nis një betejë pa kthime, e cila synon sipas saj të garantojë votën e lirë të shqiptarëve, duke këmbgulur në një qeveri teknike që të organizojë zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Eksponentë të ndryshëm të saj ditët e fundit në deklarata mediatike kanë përdorur tonë të ashpra, duke lënë të kuptojnë se çdo lloj reagimi është i justifikueshëm, ndërsa kanë vënë në dukje dënimin e zotit Saljanit, të cilin e konsiderojnë si akmarrje politike apo dhe mosbatimin nga shumica të vendimeve të gjykatës kushtetuese në rastin e mandatit të ish-ministres Olta Gjaçka. Në njoftimin dërguar policisë, opozita ka për të ditur se protesta do të zhvillohet para kryeministrisë për 4 orë, por mësohet se nuk është përcaktuar itinerari lëvizjes, ndërkohë që nuk janë parashikuar fjalime. Policia duket se dyshon se protesta mund të shtrihet në akset të tjera rrugore larg zonës së kryeministrisë dhe për këtë arsye ka njoftuar se mund të bllokohet qarkullimi në pikat kyçe të kryeqytetit. Mbi 1000 forca policie do të jenë të angazhuara. Thirrja drejtuar pjesëmarrësve është që të shmangin akte të dhunës në institucioneve shtetërore apo akte që cënojnë sigurinë publike. Protesta do të mbikëqyrohet nga afër dhe nga disa grupe monitorimi të Avokatit të Popullit. Ky institucion ka bërë thirrje protestuesve që të demonstrojnë pajisje duke kërkuar nga policia që të veprojë me përgjegjësi duke respektuar standardet e ndërhyrjes së nevojshme për të garantuar rendin dhe sigurinë, pa cënuar të drejtat e qytetarëve. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.